Nuk e dim sa kohë i ka mbetur, gjendja e aktorit të njohur përkeqësohet ditë pas dite. Njerëz nga familja e Bruce Willis raportojnë se gjendja e tij shëndetësore po përkeqësohet dhe tani nuk e din se sa kohë i ka mbetur aktorit të njohur. Një burim tha se Bruce ka ditë të mira dhe të këqija, por në 2 muajt e fundit, ditët e këqija janë shumë më të mëdha se të mirat. Ky zhvillim e afroi edhe më shumë të gjithë familjen, askush nuk e di sa kohë i ka mbetur Bruce, kështu që ata po shijojnë çdo moment që kanë me të. Gjithashtu, një burim tjetër nga ambienti i aktorit shtoi se ai është aty gjatë gjithë kohës. Që kur u diagnostikua me demencë forto temporale, të gjithë janë mbledhur për të mbajtur gjallë kujtimin e tij dhe familja është aty për t'i kujtuar vazhdimisht se është i dashur. Gjithçka sillet rrethi, ai merr për kujdesje 24 orëshe dhe shoqërohet gjithmonë nga një familjar, tha ai më pas.